Burri vinte gjoja për të punuar, lozte kumar, vinte me femrat e tjera. Edhe priste ai nga nusja e vet që të rrinte e rregullt. Kur më vjen një mesazh i fshehtë. Përshëndetje, Valteri je ti? Po Valteri jam. Unë jam Nikoja, tha burri filanes, tha, edhe më shavi pikë pikë pikë. I thashë unë burrat nuk shajnë, i thashë unë o vlla. Unë nuse nuk ta kam prekur, i thashë unë, megjithatë, ti shaj, unë nuk të shaj, i thashë. Unë përballem me atë, po ta kem sharë, Zoti ma marrtë hak, po ta kem sharë. Unë, tha, të kam pasur 10 metra afër, tha, edhe nuk të kam vrarë, tha. E pse s'më ke vrarë, o vlla, i thashë unë. Në qoftë se ti mendon që unë kam faj, më vrisni, o vlla, i thashë unë. Pse nuk më vrave? Këto janë gjëra me zarar. Po normal që janë gjëra me zarar.